Ky aksioni i vetvendosjes si ndërmarr ditë më parë për të dëshmuar se kufiri mes Kosovës dhe Malit të Zi është tek kulla e Zhlepit dhe tek Maja e Çakorrit. Ka shtyrë zyrtarët qeveritarë të Malit të Zi të i dërgojnë notë proteste të qeverisë së Kosovës, por qeveria e Kosovës ende nuk i ka kthyer një përgjigje Malit të Zi për këtë çështje. Sipas deputetit të vetvendosjes Glauko Njufca, është për këtë çardhje mos reagimi i institucioneve të vendit. Ata do duhet të reagonin pse Mali i Zi patrullon në ato hapësira, pse Mali i Zi çon policinë edhe institucionet shtetërore të tjera për të qenë të pranishëm në këto hapësira, të cilat padyshim që i takojnë Republikës së Kosovës. Atë tabel do duhet ta kishte vendosur shteti i Kosovës, jo deputetët e Republikës së Kosovës. Mbi bazën që shteti nuk i kryen obligimet e veta dhe ne duhet të tregojmë se ku është kufiri. Në këtë rast doni të bëni jo shteti. Jo duam të bëjmë ne shteti, po duam të tregojmë se çka shteti duhet të bëjë. Konjufca thotë se edhe në të ardhmen do të ndërmarrin aksione të ndryshme për të kundërshtuar marrëveshjen aktuale për caktimin e vijës kufitare mes Kosovës dhe Malit të Zi. Ne do të vazhdojmë të bëjmë aksione simbolike, po nëse do të vijë në kuvend demarkacioni, ne kemi thënë tashmë se çka do të bëjmë, do të përdorim gjitha mjetet që një demarkacioni tillë i gabueshëm, i cili ia merr Kosovës 8200 hektar, të mos mund të ratifikohet në asnjë mënyrë. Njohësi i rrethanave politike Petrit Zogaj e quan të ngutshëm reagimin e Malit të Zi ndaj veprimit të vetvendosjes. Ky lloj aksioni simbolik mund të jetë edhe disi jo atë serios nga anave dëndosis, nuk ishtë dashë që të pasohet nga një reagim zyrtar i Malit të Zi, sepse nuk ishte reagim zyrtar i joni, si shteti Kosovës në këtë pikë. Pra ishtë dashë që të ketë një farloj kujdesi shumë të shtuar Malit të Zi, sepse ne nuk e kemi ratifikuar marrëveshjen ende në kuvend dhe nuk e dimë se do të kalojë se jo. Si pas Zogajt, vonesa e ratifikimit të demarkacionit në kuvend është treguesi qartë se koalicioni qeverisës nuk i ka votat e mjaftueshme. Pra ishtë dashë që ne pas një viti ta kemi qartë apo kalon marrëveshja apo s'po kalon. Ka edhe një qarje dhe ka edhe vonesa dhe këto vonesa du t'jen të dëmshme për proceset të ndryshme brenda vendit, sigurisht për klimin brenda vendit që kryon, është të dëmshme edhe në raport me Malin e Zi, sepse Malin e Zi është një shtetë fëqin mitësor me Kosovën, dhe sigurisht është të dëmshme edhe në procesin integrus, në këtë rast po flasëm për procesin e liberalizimit të vizave, pra për përfundimin e këti procesi. Partitë opozitare pritet që edhe nesër të bëjnë një vizit në kufirin që ndanë Kosovën dhe Malin e Zi. Atje do të zhvillojnë takim me banorët e asaj pjese, nuk kanë përjashtuar edhe mundësinë e një aksioni tjetër simbolik.